që është shumë interesante këtu është që, dhe që është e vërtet fakti, mm -hmm. është sepse lindja është biologi, lindja është natyrë, lindja është kryuar dhe, dhe, dhe vjen mm -hmm. në mënyrë fiziologike, vjenë për shemë, ne, unë gjatë gjithë kohës, e kam qëtur lindjen unë, unë, personalisht, pa. që jam dashuruar me lindjen, me profesorin tim, e kam qëtur lindjen dhe kam ledzuar, se kam qenë jashtë, që lindja lurëzon gruan, shtadzani e lurëzon gruan, shtadzani e është saksia ku qërë të rëndafili, ose zambaku. Po, shumë, buar. Që kjo është një vlerë dhe gratë që s'kan lindur thahen, thahen marim fundë. Për shumë, një grua 34 vjeqë, 35 vjeqë që s'ka lindur asin herë, ka rezikje shumë të mëdha për problemet e menopauzës, të kancerit, gjirët e tjerë dhe. Ndërsa, gruaja që ka lindur disa herë, është e lurëzuar, sepse ka një një bulversmo që tem një shpërthim hormonal, valzojnë hormonet dhe lëgrua e lurëzon. Një, një cikl menstrual, i thjesht, ka një bilans hormonesh, dërsa shtazania ka një bilans të hormoneve seksual, të ciklit uhum. dhe hormoneve tjera. Dhe imaginoni ju se qëfar në gjemë rekullushme, nga dy qeliza që nuk shifen me sy, din një fmi 4 kg.